Fermerët që kanë aplikuar këtë vit për subvencione do të përfitojnë 400 milion lekë shtesë. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi tha se me këtë fond do të mbulohen gati 95% e rreth 8000 aplikantëve që kualifikohen dhe s'kan mangësi në kriteret e përcaktuara më parë. Falenderoj edhe një herë të gjithë ata fermerë që aplikuan për skemën kombëtare si vjet, një skemë e cila po rezulton e suksesshme, pasi në rreth 8000 aplikime që kemi pasur, rreth 95% të gjithë aplikantëve do t'i paguam dhe do t'i subvencionojmë. Çuçi ishte në Tragjas të Vlorës për të ndjekur nga afër procesin e vaksinimit baktive kundër brucelozës, proces i cili do të realizohet falas për të gjithë fermerët. Vaksinimi i baktive do të bëhet falas nga shërbimi veterinar, i cili po riorganizohet totalisht, falë edhe miratimit të ligjit fundit në parlament për shërbimin veterinar dhe gjithë restrukturimin që do bëjmë në shërbimin veterinar, duke kaluar 100% shërbim veterinar në një piramidë në varësi të ministrisë me një shërbim më vete. Për brucelozën do të vaksinohen në të gjithë vendin rreth 400 mijë krerë të imta, ndërsa në rajonin Jugor në qarqet Fier, Vlorë, Gjirokastër do të bëhen rreth 178 mijë vaksina. Me ligjin e ri të shërbimit veterinar është parashikuar të punësohen rreth 400 veterinarë në të gjithë vendin.